Luhatja e temperaturave ka rritur ndjeshëm numrin e të prekurve nga Virozat e Stines, e po rrjedhoi ka shtuar edhe fluksin e qytetarve, të cilët i drejtohen urgjencës së Spitalit Rajonal të Shkodrës. Megjithse në urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës, shërbimi nuk mungon asnjëherë, për asnjë shtetas edhe për asnjë nga rastet që shkon për të marrë shërbim, nuk kthehet mbrapsht, pa marrë shërbimin e nevojshëm edhe ekzaminimin e domosdoshëm. Sërdisht, ka nga ata që më njëherë në një rast shqetësimi sa do të vogël i drejtohen dyerve të spitalit, duke na shkaluar kështu qendrat shëndetësore edhe mjekët e familjes. Numri i vizitave ka një rritje në ditët e fundit se tekon urgjencës së qytetit dhe shumica e rasteve paraqiten si pasojë komplikacioneve të ardhura nga Virozat e Stines, por gjithashtu edhe nga alergjitë ndryshme. Shtim të rasteve ka pasur edhe në sektorin e pediatrisë, ku vizita ditore ka një orë dhe rritje të ndjeshme në krahasim me fundin e muajit të shkuar. Është e nevojshme të kujtojmë rëndësinë e ekzaminimit tek mjeku i familjes fillimisht dhe më pas pranë qendrave shëndetësore ku qytetarët marrin shërbimin e duhur. Pastaj, në raste të komplikacioneve të mundshme pas ekzaminimeve të para, qytetarët mund të drejtohen edhe pranë spitalit për të marrë shërbimin që asnjëherë nuk mungon. Tashmë marrjen e emigrantëve ka një fluks të shtuar veror, ku përveç rasteve me viroza, në urgjencë paraqiten edhe rastet e helmimeve nga ushqimi, problemeve me sëmundjet kronike e të tjerë.